Tjetër rekord infeksionesh nga koronavirus me 42 raste të reja në 24 orët e fundit. Me lehtësimin e kufizimeve, qytetarët kanë harruar respektimin e masave, teksa në rrugë lokale shihen përqafime e grumbullime si në kohë të zakonshme. Kancelaria Gjermane Merkel dhe presidenti francez Macron i bëjnë thirrje Komisionit Evropian të përgatitet për një valë të dytë goditëse të pandemisë dhe të hartojë një tjetër plan ekonomik për të përballuar pasojat. Kryeministri Rama thot se emetimi eurobondit është një arritje domethënëse dhe se akuzat opozitës për një borxh të ri janë avazi vjetër. Ai paralajmëron vënien në lëvizje të një plani ekonomik kombëtar të quajtur Shqipëria 2030. Shqipëria dhe Greqia vendosin të rikthejnë prej 15 qershorit fluturimet e rregullta të linjës mes Tiranës dhe Athinës. Udhëtimi do të kryhet në një protokoll të rrep sigurie, prej të premtes në Rinas do të nisin të ulen edhe charterat turistik. Euralius dhe Obdat refuzojnë kërkesën e Këshillit të Lartë Gjyqësor për të dhënë mendim mbi mandatin e Ardian Dvoranit në gjykatën e lartë. Dy misionet e huaja që asistojnë drejtësinë në Shqipëri thonë se vendimi i takon vetëm Këshillit. Prokuroria po heton një konflikt të ndodhur jashtë Shqipërisë si pistën më të mundshme për të zbardhur atentatin me snajper ndaj Ardian Çapjas. 55 vjeçari ka lënë sot të reanimacionin dhe ka kërkuar të kthehet në shtëpi. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta, do të njemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Numri i infektimeve me koronavirus ka arritur kulmin në vendin tonë, në vetëm 24 orët e fundit janë shënuar 42 raste të reja, duke se lehtësimi i masave të karantinës, por edhe shpengimi në sjellje e qytetarëve ka çuar në një realitet të ri. Rastet pozitive me koronavirus në vendin tonë vijojnë të rriten çdo ditë, duke arritur shifrën rekord me 42 të infektuar në vetëm 24 orë. Sot është dita me numrin më të lartë të rasteve të reja. 21 raste në Tiranë, 9 raste në Shkodër, 4 raste në Durrës, 3 raste në Krujë, 2 raste në Lushnjë dhe nga një rast përkatësisht në Puk, Berat dhe ora Vajgurore. Harta me zonat ku ka prezencë të COVID-19 në vend ka nisur të zgjerohet sërish, duke krijuar vatra të reja infeksioni. Rastet e konfirmuara janë kontakte të rasteve pozitive, por edhe shumë raste të reja që janë në hetim në bashkitë Durrës, Berat, Puk dhe Shkodër. Rastet e Krujës janë qytetarë të cilët kanë marrë pjesë në një ceremoni mortore. Problematik është fakti se disa prej rasteve të reja kanë nevojë për hospitalizim. 9 pacientë janë shtruar në 24 orë në shërbimin infektiv në Tiranë. Janë 46 të shtruar pozitiv me COVID-19. Është rritur numri i pacientëve që kanë nevojë për terapi intensive. 8 prej të shtruarve janë në terapi intensive, njëri prej tyre është në intubim. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 19.000 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1.341 raste në total, një pjesë e cilëve janë shëruar. Normaliteti i ri duket se nuk ndryshon shumë nga i para pandemisë. Nga një vëzhgim i bërë nga televizioni Klan, në rrugët e Tiranës bie në sy se sjellja e qytetarëve është krejtësisht e shpenguar, një prej faktorëve kryesor të shtimit të rasteve të reja me COVID-19 sipas ekspertëve. Covidi mundet me distancë, por dy të njohur që përqafojnë në Tiranë është tashmë një pamje e zakonshme. Apo tre shok të ulur në një stol në park. As i ditë s'kam në të mërën, as i gjonë s'në të qëtëson. Nuk në kap gjonë e farët. Jeni vetëmi që keni maskë. Ta që se kanë majtë, unë vazhdimisht se ka majtë. As i ditë s'ka majtë maskë, as i gjonë se ka gjithë. Po ju zotri? Unë nuk kam, po mirë ta mash. Protokolli anti-Covid afishohet thuajse kudo, por këshillat për kujdes dhe distancim fizik pak zbatohen nga qytetarët dhe bizneset. Jo vetëm plot, por tavolinat në kafene janë ngjitur me njëra tjetrën. Kafja shijon, por sa kohë askujt nuk i bën përshtypje. Kujdesi vetjak është lënë mënjan, askush nga këta kalimtar nuk përdor maska apo doreza. Më të kujdesshëm e të shqetësuar për situatën mbetet mosha e tretë. Edhe bajmë distancë kur shkojmë, bëjmë, ruhemi vetë. Kur jam mirë, me shëndet, se të vetën e doktori. Fillon një rritje,
Si nuk shqetëson, me u pësërit dhe herë ku që di sa do vdesin, e sa do kapi. Tirana është qyteti me numrin më të lartë të infektuarve me COVID-19 dhe nëse mos respektimi i masave kundër koronavirusit do të vazhdojë, atëherë shumë shpejt do të shtohet rreziku për infektime në masë dhe bashkë me të rikthehet ideja e mbylljes në karantinë. Prej ditësh numri i të infektuarve me COVID-19 ka shënuar shifra të larta krahasuar me ditët e karantinës. Për të kuptuar se çfarë do të ndodh, do të lidhemi në këtë moment drejt për drejt me specialisten e Institutit të Shëndetit Publik, zonjë Rovena Daja. Zonja Daja, të falenderoj që jeni në TV Klan. Ka pasur një numër rekord në 24 orët e fundit, zonja Daja, janë 42 raste të reja. Mos vallë, vendimi për lehtësimin e masave të karantinës ishte i gabuar? Unë mendoj që masat të marrë në kohën e dur dhe vendimi për të lehtësuar këtë masa ishte në kohën e dur. Por problemi qëndron që njerëzit nuk e kuptuan që diçka në këtë momente varet prej tyre, nga ndërgjegjja e tyre, dhe është përgjegjësi e gjithë secilit që të mos vazhdoj kaq shumë të kemi numër rastesh në ditët në vazhdim. Unë mendoj që njerëzit e kanë haruar, nuk kanë frikë dhe mendoj që virusi ka ikur, ndërkohë që virusi është mesnesh dhe ne po bashkëtojmë me të. Por masat e higjienës apo respektimi distancës sociale kur ndodhen jashtë ambienteve të shtëpisë është një vendim personal i qytetarëve, çfarë duhet të bëjnë autoritetet për të frenuar përhapjen e infektimeve të reja? Autoritetet vazhdojnë që të kërkojnë dhe vazhdojnë të bëjnë promocion dhe propagandë, që secili tani duhet të kujdeset për veten, për të mbrojtur veten dhe familjarët e tij. Ju lutem, duhet të zbatoni normat e higjienës, duhet të lani duart vazhdimisht, nuk është e nevojshme të përqakohemi, nuk jemi në një situatë normale, jemi në një situatë pandemie, ku secili duhet të mbajë përgjegjësi për sjelljen e tij. Por nëse vala e të prekurve vjon me këto ritme, a është gati stafi mjekësor për të përballuar fluksin, duke pasur parasysh edhe faktin që një pjesë e mjekëve janë infektuar me Covid dhe ndodhen karantinë? Është vërtet që kemi staf mjekësor të infektuar, po fatmirësisht spitali infektiv funksionon shumë mirë. Në momentin që spitali infektiv nuk do të ketë më kapacitet, kemi mund të rihapim përsëri spitalin COVID-2 dhe kapacitetet të stafit mjekësor janë të mjaftueshme për ta përballuar. Por unë shpresoj që njerëzit fillojnë të ndërgjegjësohen nga këto shifra, sepse nga që kishim 1, 2 apo pak raste në ditë, dhe menduan se gjithçka kaloi dhe filluan të mos zbatojnë masat që mbanin dikur dhe filluan të hedhin poshtë gjithë sakrificën që bën gjithë këta muaj. Dhe unë mendoj që tani që numrat janë arritur, besoj se frika do të rikthehet dhe shpresoj që në ditën e vazhdimit të kemi një ulje të rasteve. Zonja Daja, të falenderoj për këtë bisedë të drejtë për drejtë. Do të vjojmë të flasim për pandeminë, pasi liderët e Gjermanisë, Francës dhe 4 vende të tjera të Unionit i kanë bërë thirrje Komisionit Evropian të përgatitet për një valë të dytë të COVID-19. Ata kërkojnë që përgatitja të jetë e përbashkët. Gjermania, Franca dhe disa vende të Unionit i bëjnë thirrje Komisionit Evropian të përgatitet për një valë të dytë përhapjeje të koronavirusit. Thirrjen e ka dërguar përmes një letre drejtuar presidentes së Komisionit Ursula von der Leyen, kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron. Kjo letër është nënshkruar edhe nga liderët e Spanjës, Polonisë, Belgjikës dhe Danimarkës. Sipas disa mediave europiane që kanë parë nga afër letrën, liderët e 6 vendeve anëtare të Unionit kërkojnë që Komisioni të përgatisë një paketë masash kryesisht ekonomike për një reagim të përbashkët për të bërë ballë një vale të dytë pandemie. Deri më tani vendet e Bashkimit Evropian të marra së bashku kanë shënuar mbi 184.000 viktima. Kjo shifër përbën 44.5% të numrit total të vdekjeve nga koronavirusi në të gjithë globin. Nëse vdekjet në vendet europiane llogaritën së bashku, Unioni renditet në krye të listës së viktimave të COVID-19 në botë, duke lënë pas Shtetet e Bashkuara që kanë aktualisht mbi 114.000 të vdekur dhe që renditen në vendin e parë. Disa vende europiane, përfshirë edhe Gjermaninë, po përballen me një rritje të lehtë të numrit të infektimeve gjatë ditëve të fundit. Ekspertët ja vënë fajin edhe lehtësimit të masave për frenimin e përhapjes së pandemisë. OBSH ka këshilluar që të bëhet kujdes me liberalizimin e këtyre masave, pasi mund të zhbëhen të gjitha rritjet e deritanishme në frenimin e përhapjes së COVID-19 nëse nuk respektohen rigorozisht rregullat e distancimit social. Duket se një valë të dytë koronavirusit po përjeton edhe Maqedonia e Veriut, ku shifrat e të prekurve po shtohen dita ditës me mbi 100 persona të infektuar me COVID-19. Megjithatë, ne do të lidhemi në këtë moment drejt për drejt me kolegen e Klan Maqedonisë Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, si janë shifrat sot dhe a ka funksionuar ashpërsimi i masave?
Po, përshëndetje Anjola, gjatë 24 orëve të fundit kemi 125 raste të reja me COVID-19, ku numri të infektuarëve shkon në 3.364 persona. Fatkeqësisht, gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar edhe 7 viktima, numri i viktimave shkon në 164. Autoritetet e vendit, por edhe ekspertë të fushës thonë se masat e karantinimit nuk kanë luajtur dhe nuk kanë dhënë efektin e duhur, mirë po qytetarët nuk i kanë respektuar aq sa duhet masat e rekomanduara nga autoritetet e vendit. Gjatë ditës së sotme njëkohësisht pritet që komisioneri për zgjerim Oliver Varhej të zhvillojë një bisedë telefonike me dy krerët me liderët e partive më të mëdha politike në vend për mbajtjen e datës së zgjedhjeve të parakohshme, ndërkaq lideri i BDI-s Ali Ahmeti edhe gjatë ditës së sotme ka thirrur të gjithë partitë politike shqiptare që të bashkohen ides rreth kryeministrit shqiptar. Gjumadiet falenderoj për të gjitha informacionet dhe raportimin e detajuar. Ndërkohë, do të flasim për ekonomi. Kryeministri Edi Rama e ka quajtur emetimin e eurobondit një arritje domethënëse, ndërkohë që akuzat e opozitës për një borxh të ri një avaz të vjetër. Kreu qeverisë ka paralajmëruar se do të vërë në lëvizje dhe një plan ekonomik kombëtar të quajtur Shqipëria 2030. Ne kemi marrë dje një lajm shumë të mirë nga tregjet e kapitaleve dhe fakti është që kemi arritur një rezultat që na inkurajon jashtëzakonisht shumë dhe që faktikisht garanton planin e ri kombëtar Shqipëria 2030 për një transformim të mëtejshëm ekonomik dhe social, duke adresuar rindërtimin, rimëkëmbjen, sepse Shqipëria, ndryshe nga vendet e tjera, del nga dy goditje njëra pas tjetrës, por më vjen dhe më keq që për atë pjesë të vëmendjes që opozita i ka kushtuar këtij lajmi, ka vazhduar një avaz që në këtë rast nuk shkon fare, pasi bëhet fjalë për Shqipërinë. 2 javët e pandemisë në muajin mars kanë dhënë efektet e tyre në rritjen e papunësisë për 3 mujorin e parë të këtij viti. Sipas Institutit të Statistikave, aktualisht papunësia është 11.4% me një rritje prej 0.2 pikë%. Papunësia në Shqipëri është rritur në 3 mujorin e parë të këtij viti, duke shënuar për herë të parë pas 2 vjetësh tendencë në shtimin e numrit të papunëve dhe pas minimumit prej 11.2% që arriti në fund të 2019-s. Instituti Statistikave raporton se në periudhën janar-mars, papunësia rezulton të jetë në nivelin 11.4%, duke pësuar një rritje me 0.2% krahasuar me dhjetorin e vitit 2019. Numri më i madh i personave që kanë humbur punën është në sektorin e bujqësisë, të ndjekur nga industria dhe shërbimet. Në total, efektin më të madh ka dhënë muaji mars, për shkak të mbylljes së shumë aktiviteteve ekonomike, si pasojë e pandemisë. Për marsin janë shtuar zyrtarisht 2252 të papunë, ndërsa sipas të dhënave të raportimit nga sistemi i sigurimeve shoqërore, deri në fund të majit numri të papunëve gjatë periudhës së pandemisë ka arritur në afro 40.000. Edhe paga mesatare në sektorin privat është ulur me 500 lekë të rinj, ndërsa në administratën publike rezulton të jetë rritur me 800 lekë. Profesionet më të paguara vazhdojnë të mbeten aktivitetet financiare, ndërsa paga më e ulët shënohet në sektorin e bujqësisë dhe peshkimit. Në fund të muajit prill, portofoli i kredive me probleme është rritur lehtë krahasuar me marsin, duke vijuar një tendencë rritëse për 2 muaj rresht për shkak të pandemisë. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, kreditë e këqija zën 8.28% të totalit të huas në sistemin bankar në prill, nga 8.21% që ishte ky raport në muajin mars. Efektet e tendencës në rritje të kredive me probleme ishin të pritshme, edhe pse gjatë kësaj periudhe ka funksionuar moratoriumi i ngrirjes së pagesës së kësteve mujore për bizneset dhe individët e prekur nga pandemia. Gjatë një takimi me task forcën e turizmit, Ministri Blendi Klosi tha se të premten do të nisin fluturimet e para të charterave.
Në hotelet e Durrësit do të akomodohen turistët e parë për këtë sezon, të cilët do të vinë në vendin tonë me fluturimet charter, që do të nisin nga kjo e premte. Lajmi u dha nga Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi në takimin e zhvilluar me grupin e Task Forces për turizmin. Ditën e premte fillojnë charterat me turistë huaj të vinë në vendin tonë, janë charterat e parë, natyrisht shumë pak se sa charterat që Qershor i vitit 2019 ka sjellë në Shqipëri, por që janë sinjalet e para se po rigjenerohet jeta turistike. Duke ju drejtuar operatorëve turistik, Ministri Klosi kërkoi që të vazhdohet aplikimi për ndarjen e stacioneve të plazhit. Nga 3300 stacione plazhi që kemi tashmë nga operatorët privat, ka vetëm 800 aplikime në sistemin e e-Albania. Prandaj na duhet të nxisim operatorët privat që duan të marrë një aplikim për stacionet e plazhit ta realizojnë këtë detyrë deri në datën 15 qershor. Sipas protokolleve të qeverisë për të parandaluar përhapjen e COVID-19, operatorët turistik kanë detyrë parësore ruajtjen e higjienës në ambientet e tyre. Qeveria shqiptare dhe ajo greke kanë vendosur rihapjen e fluturimeve të rregullta të linjës së fluturimit Tiranë-Athinë dhe Athinë-Tiranë. Fluturimet me shtetin fqinj po rikthehen pas më shumë se 2 muaj bllokimi për shkak të pandemisë së COVID-19. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë njofton se udhëtimi i pasagerëve do të kryhet në masa të rrepta sigurie dhe u bën thirrje qytetarëve që të informohen mbi çdo protokoll përpara se të udhëtojnë. Qeveria shqiptare është në kontakt me autoritetet e vendeve europiane që të nisë procesin e hapjes së fluturimeve edhe në shtete të tjera. Por Gjermania do të vjojë të mbajë të mbyllur kufit deri më datën 31 gusht për qytetarët e mbi 160 vendeve jo europiane, përfshirë Shqipërinë. Gjermania shtyn afatin e mbajtjes mbyllur të kufive me shumicën e vendeve jo anëtare të Bashkimit Evropian, përfshirë edhe Shqipërinë, deri më 31 gusht. Mediat gjermane bëjnë të ditur se qeveria Merkel ka vendosur të shtyjë përtej 15 qershorit vendimin për të mbajtur të bllokuar kufit për të penguar hyrjen e personave të infektuar nga më shumë se 160 vende të botës që konsiderohen nga autoritetet gjermane si të dobta në identifikimin dhe mbajtjen në kontroll të përhapjes së koronavirusit. Shtetasit nga këto vende që duan të udhtojnë drejt Gjermanisë do të vjojnë të nënshtrohen karantinës 14 ditore, po ashtu shtetasit gjerman këshillohet që të mos udhtojnë drejt këtyre vendeve. Lista përfshin edhe destinacione mjaft të preferuara turistike verore si Turqia, Egjipti dhe Tunizia. Karantina do të hiqet prej 15 qershorit për shtetasit që hyjnë në Gjermani nga shumica e vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe nga disa shtete jo anëtare si Britania e Madhe. Pas kësaj date në Gjermani mund të hyjnë lirisht qytetarë nga 31 vende të huaja. 15 qershori është data kur skadon vendimi për bllokimin e kufive i marrë nga qeveria gjermane që prej muajit mars në kulmin e shpërthimit të COVID-19 në Europë. Më 15 qershor hapin kufit edhe disa vende të tjera të Unionit si Italia dhe Greqia, por teksa Italia ende nuk ka vendosur për lejimin e hyrjes për qytetarët nga shumica e vendeve jo anëtare të Bashkimit Evropian, Greqia e ka përfshirë Shqipërinë në listën e vendeve prej të cilave do të lejohet hyrja e lirë pa karantinë 2 javore. Pak ditë më parë, Komisioni Evropian u rekomandoi vendeve anëtare të mbajnë kufit e jashtëm të mbyllur të paktën deri më 1 korrik për shkak të pandemisë. Euralius dhe Obdat kanë refuzuar të japin mendim mbi kërkesën e Këshillit të Lartë të Gjyqësor për mandatin e Ardian Dvoranit në gjykatën e lartë. 2 misionet ndërkombëtare, të cilët asistojnë drejtësinë në vendin tonë, thonë se ky vendim është ekskluzivitet i vetëm KLG-s. 2 misionet e huaja, Obdat dhe Euralius, refuzuan të japin opinion në lidhje me mbarimin ose jo të mandatit të gjyqtarit të gjykatës së lartë Ardian Dvorani pas kërkesës së Këshillit të Lartë Gjyqësor. Në 2 letra me përmbajtje të njëjtë dërguar KLG-s, ekspertët e huaj argumentojnë se ky qëndrim është jashtë kompetencave të tyre dhe është ekskluzivitet i Këshillit të Lartë Gjyqësor. Misioni Euralius dhe projekti USAID-it Drejtësi për të gjithë në Shqipëri janë të detyruar të theksojnë se ndonse ne jemi të përgatitur të ofrojmë asistencën teknike për Këshillin, jo vetëm si çështje parimore, por edhe praktikasht të përcaktuara qartë, ne nuk japim opinione për çështje individuale, pasi kjo është një përgjegjësi ekskluzive e Këshillit. Më 7 maj të këtij viti, Këshilli i Lartë i Gjyqësorit i kërkoi mendim partnerëve ndërkombëtar për çështjen e mbarimit ose jo të mandatit të gjyqtarit të gjykatës së lartë Ardian Dvorani. Ai është emëruar në gjykatën e lartë në vitin 2005 dhe vinte nga radhët e juristëve të spikatur. Mandati i tij ka përfunduar në vitin 2014, ndërsa vion të jetë ende në detyrë me argumentin se po pret emërimin e pasardhësit. Më 15 prill, presidenti i Republikës Ilir Meta, pas emërimit të 3 anëtarëve të rinj të gjykatës së lartë, i kërkoi Këshillit të Lartë Gjyqësor që Dvorani të dorëzonte detyrën e gjyqtarit dhe njëherëzi atë të kreut të KED-s.
që e mban si vetmi antar i gjykatës së lartë, por Dvorani pretendon se Këshilli i Lartë Gjyqësor nuk mund të vendosë mbi mbarimin ose jo të mandatit të tij si gjyqtar. Këshilli do të mblidhet të njëjtën dhe pritet të vendosë edhe mbi këtë çështje. Opozita parlamentare vendos të bojkotojë komisionet si hapin e radhës kundër marrëveshjes Rama-Basha për reformën zgjedhore. Përfaqësues të saj thanë se nuk do të kthehen në komisionet parlamentare nëse fillimisht nuk ulen të bisedojnë me kryeministrin Rama. Vetëm një takim me kryeministrin do të qetësonte opozitën parlamentare që sot ka bojkotuar konferencën e kryetarëve dhe pjesëmarrjen në komisionet parlamentare. Po e presim në respekt që ai të na të kthej përgjigje për kërkesën zyrtare që e kemi bërë, ne nuk mund të rrinim për të vazhduar normalitetin. Edhe takimi me Gremos Ruçin nuk ka lëkundur qëndrimin e 3 kryetarëve të grupeve parlamentare të opozitës për të mos votuar amendimet në kodin elektoral, derisa në marrëveshjen e dakordsuar nga Këshilli Politik të përfshihen dhe kushtet e tyre, që kryesohen nga listat e hapura për deputet. Nuk do të votoj arnimin e kodit zgjedhor nëse s'merren në konsiderat sistemi i listave të hapura, administratë zgjedhore jo politike dhe vote e migrantëve shqiptarë. Mazhorancës i duhen vetëm 6 kartona jeshil që të bëjë votat e nevojshme për të miratuar amendimet në kodin zgjedhor. Të mërkur, deputeti Lefter Malishi ka deklaruar votën pro këtij drafti, gjë që nuk është pritur mirë nga pjesa tjetër e opozitës. Nuk është tagrim të merren me sharlatan politik që kërkojnë nga kryeplaku deri tek presidenti çdo post. Opozita parlamentare e quan marrëveshjen Rama-Basha pazar dhe jo zgjidhje të problemeve që kanë të bëjnë me zgjedhjet në vendin tonë. Prokuroria po heton një tjetër pistë për të zbardhur atentatin ndaj Ardian Çapes. Bëhet fjalë për një konflikt të lindur vetëm disa muaj më parë jashtë Shqipërisë. Ndërkohë 55 vjeçari ka lënë reanimacionin dhe ka kërkuar të kthehet në shtëpi. Ardian Çapja duke se i ka shpëtuar atentatit me snajper që ju bë në banesën e tij. Ai ka dalë nga reanimacioni pas operacionit që bëri 3 ditë më parë dhe sot ndodhet në pavionin e spitalit të traumës. Menjëherë sapo doli nga reanimacioni, Ardian Çapja ka kërkuar të shkojë në banesë. Forca të shumta policie janë vënë në lëvizje te spitali i traumës. Menjëherë sapo mjekët dhanë dritën jeshile që Ardian Çapja të dilte nga reanimacioni. Policia ka qëndruar në hyrje dalje të spitalit, ndërsa disa punonjës të tjerë tek dera e dhomës ku qëndron 55 vjeçari. Përveç policisë, në spitalin e traumës janë parë të lëvizin. Gjatë gjithë kohës, disa prej antarëve të kësaj familje. Teksa në Tiranë, vëmendja është tek shëndeti të plagosurit, në Elbasan, vijojnë hetimet për të zbardhur atentatin me snajper. Një burim nga grupi hetimor i tha televizionit Klan se po verifikojnë 3 persona, një nga Fushkruja dhe 2 të tjerë nga Elbasani. Pavarësisht se nuk ka prova bindëse, hetuesit janë përqendruar te konfliktet që Ardian Çapja kishte me një grup rival në Elbasan, por edhe me një tjetër familje në periferitë e qytetit. Një nga pistat e mundshme është një konflikt i nisur disa muaj më parë jashtë Shqipërisë. Skema e atentatit me snajper dyshohet se u organizua nga 5 persona, të cilët janë kapur në disa momente nga kamera sigurie, por nëpërmjet tyre ka qenë e pamundur që të identifikohen. Ministria Ogerta Manastirliu thot se sistemi shëndetësor vijon të qëndrojë në alertë për shkak të pandemisë, por nga ana tjetër ajo ka njoftuar se shumë shpejt do të rinisë shërbimi i check-upit. Shifrat e rritura të prekurve me COVID-19 në javët e fundit kanë qenë të pritshme për autoritetet shëndetësore. Gjatë inspektimit të qendrës së re shëndetësore të Krujës bashkë me kryeministrin, Ministria e Shëndetësisë garanton se vigjilenca nuk është ulur në asnjë moment, edhe në spitalet rajonale dhe qendrat shëndetësore në të gjithë vendin. Sistemi shëndetësor kryeministër është përfshirë në një nivel të alertit numër 4, në fakt nuk kemi hequr asnjëherë gatishmërinë për sa i përket situatës. Ministre Manastirliu lajmëron se shumë shpejt do të hapen dhe laboratorët e check-upit pas pezullimit që u bë këtij koncesioni me shpalljen e pandemisë. Ne do të fillojmë të rimarrim këtë program sepse i nevojitet shumë qytetarëve, në fakt ne kanë kërkuar edhe mjekët dhe infermierët, sigurisht mbi baza të protokolleve të sigurisë. Pas rindërtimit të plotë të qendrës shëndetësore të Krujës, rindërtimi do t'i nënshtrohet dhe spitali i këtij qyteti, i cili u dëmtuar shumë rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Perfekt edhe, shumë burë.
Fondi për dëmet e shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit në kryeqytet do të përdoret edhe për investime shtesë në pallate. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj tha se ky fond është një shans për të veshur qytetin nga e para. Pagesat e para për dëmet e shkaktuara nga tërmeti në banesat e kryeqytetit do të shpërndahen në 30 qershor. Lajmin e dha kryebashkiaku Veliaj teksa po inspektonte një blok pallatesh në njësi numër 7 që ka përfituar nga fondi i komunitetit për të kryer një sër investimesh. Të gjithë ata që kanë dëmtime të lehta, marrin një kompani, të lidhen me administratorin dhe të bëjnë këto lloj punimesh. Dëmtime të rënda, DS4, DS5, nëse është pallat do t'i bëj bashkia, nëse është privat do fillojnë këto brigadat sipas dosjeve që ne kemi që të fillojë dhe ndërtimi i shtëpive. Ndaj dhe them kemi një shans fantastik që ta veshim qytetin nga e para. Kryebashkiaku Veliaj ftoi qytetarët të përfitojnë nga fondi i komunitetit duke aplikuar nëpërmjet administratorit. S'duhet me ngel në mentalitetin e vitit 92-93 ku themi bashkia të bëj këtë, bashkia të bëj atë. Jo, zgjidhni administratorin, bashkia si kur më përpara të paguan 50% të kostos. Veshja me kapote pallateve përveç anës estetike rrit edhe eficiencën e energjisë elektrike, pasi banorët kursejnë 30% të saj. Miss Shqipëria këtë vit do të mbahet në qytetin e Lushnjës. Producenti Petri Bozo ka treguar arsyet pse ka zgjedhur këtë qytet, por edhe efektet e pandemisë në organizimin e spektaklit. Ka shtektuar për 21 vite me radhë në monumentet më të bukura të trashëgimisë kulturore, por këtë vit është zgjedhur qyteti i Lushnjës për të kurorzuar më të bukurën e Shqipërisë. Petri Bozo, producenti i spektaklit, tregon se pse zgjodhi këtë qytet. Do të ndodhi në shtëpinë Muzet Kongresit Lushnjës, është një location që unë e kam marrë për shumë me zemër, sepse kam disa lidhje që kanë të bëjnë me familjen time, me të parët e mi. Kërkesa erdhi po nga zotët e shtëpisë për t'ju rikthyer Lushnjës në kuadrin e vitit të 100 vjetorit të Kongresit. Ndryshe nga edicionet e tjera, këtë vit pjesëmarrja e bukurosheve shqiptare që jetojnë në diasporë është e pamundur për shkak të mbylljes së kufive. Por do të jenë 31 vajza nga brenda vendit që do të marrin pjesë në natën finale. Është një vit shumë i vështirë. Janë penalizuar disi vajzat e fëmijëve migrantë, të cilët akoma nuk kanë mundësi për shkak të fluturimeve që janë të bllokuara për të ardhur në audicione siç kanë marrë pjesë më përpara. Me shumë kujdes i jemi referuar që ta lënë vendin për vitin tjetër me shpresën që kjo gjë nuk do të kthehet më mbrapsht. Teksa kanë mbetur edhe 2 ditë nga përfundimi i audicioneve, spektakli do të mbahet në fillim të korrikut, ku Miss Shqipëria 2019 Klea Bushi do dorëzdoj kuroron për më të bukurën e vitit 2020. Do të transmetohet drejt për drejt nga Klan Plus, media partner për të dytin vit radhazi. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.